Ky emision mundësohet nga Podravka. Përshëndetje shikues të Klan Kosovës, jemi me emisionin Plus Minus. Besoj që jeni mësuar tashmë të mëshini në këtë pamje të magjishme nga Grand Hotel Belushi, një pamje fantastike, por gjithashtu do kemi edhe intervist shumë interesante dhe një specialitet shumë të shishëm. E unë po falenderoj edhe Podravka, sponsorin ton kryesor, i cili ka mundësuar emisionin Plus Minus. E janë bashkë! Shikues të dashur, po mundemi me pa edhe këtë studio kaq komode, kaq bukur sa po duket, e cila është nga Solos, Rock Your Space, e ne tash po shkojmë edhe te Graniti me pa se çfarë specialiteti kanë përgatitur për sot, për këtë edicion. Granit, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ka lëvë sot? Mirë, faleminderit. Au lëvë. Jo, çka ki vendos me përgatit sot? Se jemi knaq me këto ushqimet, ka së mira që për përgatit gjithë dit. Ju boft, mirë. Sot kena vendos me përgatit gjuh viqi me domatet frest, shoqëruse perime dhe patate fure. Okej, okay. A mundesh me na tregu pak procedurën prej fillimit, që shkën gjithë shka? Pa tjetër që po. Do me thonë, po e ndonë gjuën e viqet. Gjua paraprakisht është e zier. Okej. Si gjithmonë me produktet e Podravkës. Qëtashtu edhe erëzat më s'ti arrojmë. Tjetë është po. Që gjithmonë i përdor graniti për çdo ushqim. Po e shojmë pak procedurën edhe pastaj po t'lojmë qetë. Me vazhdu t'i punën. Nuk po doket edhe shumë vështirë, Granit. Andoshta, unë jam këto anën tjetër, nuk jam të u mundu me bo ushqimin, me përgatit. Është e thjeshtë kur e bën me pasion. Okej. Po t'lojmë pra me vazhdu punën, Granit, edhe ne po shkëputemi për një blog të marketingut, për qëndroni me ne, sepse pas pak e kemi mysafirin këtu në studio. Shkues të dashur, edhe sot do kemi mysafir goxha interesant. Do e kemi mentorin nga Outdoor Kosovo, i cili do na tregoj më shumë rreth aktiviteteve të cilat mund t'i bëjmë në Bjesh, në natyrë. Për atë arsye edhe jemi në Bjesh dhe ju kam tregu që pamjet kaq të bukura nga Grand Hotel Belushi i kemi, por gjithashtu edhe mundeni me bë shumë aktivitete ndryshme këtu në Pej. Po e mirëpres fra mentorin, mentor mirë se na erdhe. Përshëndetje. Edhe pse ke qenë afër këtu në Pej, mirë se erdhe, si kalove? Mirë, faleminderit juve. Mirë, faleminderit. Po shpresoj që nuk e ke pasur shumë larg. Jo. Edhe nuk ke pritur me ardhur këtu nalt, me jo. Unxhit. Përkundrazi. Unë ju falenderoj shumë për ftesën. Edhe që na keni zgjedhur si musafir, aq më shumë për vendin, ku e pas keni zgjedhur, një vend shumë ideal. Një vend me pamje që rrallë diku mundën mi po. Po, është vërtet kënaqësi me të pas këtu në këtë studion ton. Outdoor Kosovo është një kompani tur operator në Kosovë me selinë në Pej. Gjithashtu është ndër kompanit e para që operon në rajonin përëndimor të Kosovës. Po se pari kësha do është me fillu me që që keni përfundu vitin 2023 dhe si e pritët këtë vitin 2024 nga pas aktivitete. Para se të kalonjë të këta aktivitete cilat i bëni ju si kompani. Po, e kësha përmledh me një sukses në vitin 2023.
për shkak se ka qenë viti më i bujshëm mbas pandemisë, ku kemi pas një ramje drastike si tan bota që ka përjetu. Më thonë drejt me një frikë se nuk do të kthehet mu ajo puna që ka qenë në vitin 2019, po nuk kishim aq pritje që viti 2023 do të jetë një bum turistik botënor që i ndikoj edhe të na. Ka pas një punë shumë të mirë, ka pas një volum shumë të madh, më thonë një volum i papam deri tash, në fushën e turizmit flas. Po si e filluat vitin 2024, edhe pse janë pak ditë që veç kemi fillu këtë vit të ri, por besoj që ka pas aktivitete, apo jo? Po viti 2024 fillon mirë kryesisht për shkak se qytetarët e Kosovës e shfrytëzojnë pushimin e shkollave që e kemi, të fëmijët edhe ato 10-12 ditë sa lidhen të pushimit dimëror, i shfrytëzojnë kryesisht në pushime, e aq më mirë, dita ditës, ne e shohim si një vendisim që gjitha këto resursi, gjitha këto bukuri, qytetarët e Kosovës kanë fillu me shfrytëzu, edhe pse ne si kompani punojmë shumë me turist hujë, por nevoja dhe kërkesa gjithnjë në rritje e turizmit lokal, gradualisht kemi fillu edhe angazhimet këtu, e shohim një sukses shumë të madh, bojmë një punë kogja të mirë, po edhe si duket edhe viti 2024 ka fillu shumë mirë. Po, mentor, para se të vazhdojmë me bisedën dhe të na tërgosh më shumë rreth Outdoor Kosovo, kisha dash me të shërbymi një smoothie nga To You, që është shumë e shëndetshme dhe pasi që jemi duke bisedu edhe rrët një teme, super të shëndetshme, një smoothie nga To You, më duke që është tama në ko, tash. Po tjetë. Të gjithashtu, po e pi një qaj nga Podravka dhe vazhdojmë bisedën. Shto ne hajtë. Erdhi edhe smoothie dhe qaj, smoothie nga To You, i përgatitur nga kuzhinieri ynë Graniti. Gjithashtu unë e kam marrë dhe mikun më të ri, Branho nga Podravka, i cili po më ndihmon këto kohë ftofta, sepse ndihmon edhe është një përzirje bimore, i cila ndihmon zbutjen e problemeve me ftovje, dhe gjithashtu kollin e thatë. E unë këtë moment e kam nevoj shumë për këtë qaj. Pra ndaj thashe dhe është miku më i miri imi nga Podravka, Branho. Edhe pse unë po e shoh se si duket musafirt po e respektojshit pak ma shumë. Ashtu është. A po të pëlqen smoothie nga To You? Shumë. Shumë i mirë. Janë produkte të shëndetshme, healthy. Unë e pak kom fillu mu mutut tash, mu frigu se në këtë nalësim bidetarë, në këtë hotel perfect, ushqimi bio, nësë po bojnë shumë. Mentor, kur është edhe energjia e mirë kështo, edhe emisioni shkon shumë lehtë dhe shumë mirë. Pa tjetër. Edhe natyra, gjithë shka që puna rëthon është fantastike. Na në turizm, thonë, kur jonë klientat e mirë, gjithë shka shkon mirë. Për tash po vazhdojmë, po bisedojmë edhe për aktivitetet që ju ofroni ju si kompani Outdoor Kosovo. Na tregoni pak më shumë, çfarë aktivitete kanë mundësi turistët, por edhe qytetarët e Kosovës që të bëjnë përmes jush? Po shprehja peja si kryeqytet i turizmit nuk ka dalë rastësisht. Çdo vit kjo shprehje, kjo emër po forcohet, për shkak se falë Zotit na i jemi një pjesë vërëpendimore të vendit. Pjesa ma e pasun me malje të bukra është fjalla, se pa dashmi janë nashkallu dhe pjesën e Sharit edhe pjesë tjera të Kosovës, cilat kanë bukurin veti. Po prap se prap është përparësia në bjeshkët e nemuna në pjesën e rrugovës, është se ne gjindemi në njerin prej këndëve të trekëndshit në Balkanik,
Kosovë, Shqipëri, Malizi. Edhe kjo në ka jepë deshte-deshte një pozitë që të tjerë, kisha me thonë, e lakmonë shumë. Për shkak se kjo i hapë mundësit e bashkëpunimit, mundësit e rritjes produkteve, për shkak se turizmi adventurës, turizmi malor që është i zhvilluar në Kosovë, kryesisht fokusohet në këto kapacitete që na fatmirësisht i kemi. Mentor, po besoj që këto aktivitete cilat i bëni ju si kompani, mund të na tregosh pak më detajisht dhe cilat janë ato saktësisht, por besoj që edhe të gjithë ata që dëshirojnë të bëjnë këto lloj aktivitete, këto lloj sporte dimrore, më i quajtë kështu, do të jenë më të përgatitur, apo munden edhe njerëzit e thjeshtë, ata që nuk janë fare të përgatitur? Por ne si kompani me eksperiencë disa vjeçare, që jemi tash duke i oferu këtu në, sidomos në këtë pjesë, po pa ashtu edhe si që se ka edhe në Malzi dhe Shqipëri, zhvillojmë disa lloj aktivitete. Po gjithni duke pas parasysh se jemi në fushën e turizmit, atëherë domosdo të gjitha produktet, aktivitetet duhet t'i përshtaten klientelës. Po. Çka do thotë kjo se ne ofrojmë edhe produkte të ecjes në bjeshk, malore ose trekking, për turista ndërkombëtar. Janë disa programe, si që janë Majat e Balkanit, janë Via Dinarica, është High Scardus, janë programe që shiten në tregun ndërkombëtar. Këto kryesisht i tërheqin turistët e huaj. Për shkak të regionit të Ballkanit si region i ri, cili është futur në fushën e turizmit, ndërsa për tregun lokal ofrojmë shërbime, produkte, të cilat ne e themi atë gjithkush mund t'i bëjë. Kjo është shumë rëndësi. Gjitha produktet të cilat përgatiten për dalë në shitje, për t'ju ofru klientit, janë të përgatitura në atë masë, sa që janë të adaptuara për çdo moshë pothuajse. Ka disa produkte që edhe fëmijët i bëjnë. Për shembull, tash jemi në periudhën e dimrit, në sezonin dimrore që po flasim, gjithnjë në rritje është aktiviteti i ecjes në borë, me shputa borë, apo snowshoeing, që e ka emnin ndërkombëtarisht, është gjithnjë në rritje, tërheq shumë. Bën një letje të letë. Është produkt i cili i jep mundësi klientit që në pjesë të mbuluar me borë, kur thëmë të mbuluara me një sasi të madhe të borës, që t'i jep qasjen shumë të letë. Me fjalë tjera, një qasje cilën jo çdo qytetare ka mundësin me pa nëse nuk i viziton këto pjesë, ne shohim se në rrjetet sociale njerëzit kënaqen duke shikuar fotografi, video, sa bukur, sa bukur, është total ndryshe. A është e vështirë? Kur e përjeton. Nuk është e vështirë, as pak nuk është e vështirë. Edhe për ata që mendojnë se është e vështirë, kompania ka bërë zgjidhje, e kemi produkt një snow cap, si që është në gjuhën anglisht, ose macja dëborës, është macina e cila e së mbi borë, dhe mund të transportoj 10-12 persona në relacionet, në pikat kur ne i kemi para pa që ka pamjen më spektakularit të pjesës, sidomos të pjesës e rrugoves, është për rastësisht ka qëllu këtu shumë afer, jemi këtu vetëm disa cindra metra prej Hotel Belushit, është lokacionit e Gropa e Madhe, është në vendet më të bukra, pse e thëmë më të bukra për shkak se kam betë si zona më e paprekur. Nuk ka asë një ndërtim, nuk ka asë infrastrukturë, asë një cka, është ashtu që shka qenë. Edhe këtu e kemi pamjen shumë bukur të Grand Hotel Belushi. Nuk diskutohet. Jo rastisht është orëzgjidh ky lokacion për këtë hotel. Po, mentor, na përmendë më herët edhe turistat e huaj. Sa ka turistat huaj dhe a e keni pa rritjen e turistave të huaj ndër vite? Sa ka qenë kjo rritje? Po, si punë, kompania jone ka fillu me, diku vitin 2010 kanë fillu
ordit e reja të turistëve. Në vitin 2015 ne jemi regjistru si kompani, zyrtaresht, po aktivitetet janë marrë disa vite më herët. Përgatitjet për fushën e turizmit kanë fillu që shën vitin 2000. Pa. Për ata që janë kurioz me ditë... Si erdhi kjo ide? Që të hapni një kompani? Po, unë punoj bashkë me partnerin tim me Fatosin. Jemi bjeshkatar. Do shta për të këtaj shumë brapa. Po, unë i kësha thonë pse ka ardhë ideja edhe pse patë sukses. Po. Ideja, si ideje kemi pas moti. Po pse ka pas sukses për shkak se jemi si bjeshkatar shumë të vjetër. Po mendoj si të vjetër, unë kam pothuaj se 40 vitet që shëtisë në përbjesh, ato si ka edhe pak më shumë, se përshka këtë moshës, edhe po mundeni me marrë me mend një hobi, mi këthy në biznis, do më zdo ka me dalë sukses. Pa. Gjithë se si ka me dalë sukses. Edhe, nga pasioni në profesion, a mundemi me thonë kështë? Ajo është që neve në ka hapë shumë rrugët, përvoja, djenia, interesimi, qasja, kontaktet, ato si qdo biznis që i ka, po kemi pas edhe fat të madh se Ballkani ka qenë si një pjesë e virgjëre pa eksplorume, sidomos pjesa e Kosovës për shkak se ne kemi kaluar një fazë tranzitore, nëse e llogaritim para luftës, luftën dhe pas luftën. Kështu që qasja e turizmit ndërkombëtar ka qenë pothuajse e pamundur. Po. Edhe pse dikur zona ka qenë mjaft si zonë turistike nga turistët e huaj, por se tash është këthy një masë shumë të madhe, e cila të këne është me një kënaqëmëri mjaft të madhe, se ajo që apo shifet është se interesimi është gjithë një rritje. Ajo është më e mira. Po besoj që jeni edhe një grup i madh i udhërëfyesve, apo jo, në kompani? Po, udhërëfyesit, po. Sepse besoj edhe në bazë të kapacitetit duhet të jetë. Është shumë interesant. Në bazë të turistëve ndërkombëtar vendor. Është shumë interesant, pasi po mendoj mbasi që veç biseda është e lirë dhe çka njerëzit i bën mundi shumë të sigurt për shërbimet që ofrojnë, jo vetëm për kompanisë tonë, por për gjitha kompanive këtu si motra që kemi. Është se në fillim kur ne fillu me i bo pregaditjet edhe trajnimet e specifike për udhërëfys, certifikime, tash kemi mri deri në certifikime ndërkombëtare me shku, ka qenë e fështirë njerëzve mi u thonë se këtu ofrohet turizmi, ka qenë e fështirë edhe ma e fështirë mi u thonë se profesioni udhërëfysit është profesion, në kosh dytësor, është profesion, profesion me shumë benefite, me profit shumë të mirë. Plus se është mundet me qenë sezonal, aty ndikon për shembull zona ku udhërëfysit operojnë edhe kjo zgjatet me disa muaj, me ndoshta edhe komplet vitin, nëse zona për shembull si regioni janë që tash ofron edhe turizm verore dhe dëmiror. Na kemi arrit që profesionin e udhërëfysit me bo profesion. Pa. Të rritë, gjithë një në rritje është interesimi, ndërsa numëri atë shpejt rritet i udhërëfyesve, po jo ndërsta pse ne e shtym, po kërkesa. Pa. Kërkesa është shumë e madhe. Edhe numëri po rritet gjithë një, po me thonë drejten, jemi shumë të fokusum që të ofrojmë shërbime kvalitet, nuk na duhet numëri kvantitet. Edhe këtu unë për veti kësha thonë se është një rritje nga dalshme, edhe pse është shumë e shpejt, po na gjithë një e mbajmë në kontrol ato që të ofrojmë shërbime kvalitative klientit. Po për momentin në Outdoor Kosova, keni ndo një numër të caktuar të udhërëfyesve? Po, biznisi si biznes është, kemi stafin permanent që punojmë, edhe nuk mund me thonë se kemi numër të udhërëfyesve të caktuar, për shkak se udhërëfysit si profesion, kryesisht nuk lidhen për një kompani. Është pozitë e lirë, edhe e merë ofertën, i pëlqen oferta, jep shërbimin, me një fjallë punon për kompanin, atë sa ata mundën me mbri, edhe kompania hap vende, ose paraqet kërkesa, atë sa ka produktet shqitur.
Dhe gjithashtu edhe besoj që ka vende edhe për këta operatorë të rinj, apo jo? Po qëtër, udhërfyës të ri, fillimisht fillojnë me një punë bashkarisht me udhërfyësit me përvojë. Edhe kur ata udhërfyësit me përvojë, ose edhe vetë kompanija e shefësër, udhërfyësit është gati, që jepë shërbimin i pomë varon, që në gëzohem shumë, se është rritë kapaciteti edhe udhërfyësit në fushën e turizmit është arma kryesore. Për me dashë me punu. Mentor, po operoni vetëm në Kosovë, apo edhe në vendet tjera? Jo, na operimin e kemi në Kosovë, në Malzi dhe në Shqipëri. Për shkak se, si që thash në fillim, gjendemi në geografikisht në trekëndshin pothuajse më interesant të Ballkanit. Edhe ka qenë edhe vazhdon, edhe ka qenë në fillim shumë lehtë të shitemi si pakotri shtetshëm. Po, ne jemi shumë të lumtur që vendi jonë, Kosova, gjendet në pakon e tri shteteve. Kjo ka qenë shumë një punë voluminozë është bo, që Kosova të futet në produktet e shitur në ndërkombëtarisht, ose në menu të turizmit të Evropës, po jemi shumë të knasjon, edhe pse jo me atë komoditet që të stagnojmë, të vazhdojmë gjithni për para, po vendi jonë tash veç ka marë vetën, edhe që ka na duhet neve është se ato që e zhvilluam deri tani edhe po vazhdojmë e zhvillu, ato na duhet pa tjetër që ta ruajmë shumë. Mentor, cilat pika në Kosovë i preferon te dhe cilat i propozon që ti vizitojnë të gjithë ata që janë të interesuar? Gjithashtu na fol pak më shumë rreth bjeshkëve të Nemuna, maleve të Sharit. Po, i përmende. Janë dy kryesoret, janë bjeshkët e Nemuna dhe maleve të Sharit. Janë dy parqe nacionale, që ka shumë bleft e madhe, për shkak se regionit e bjeshkës e kanë peshen e vetë, po është shumë një rëndësi e madhe nëse ato shpallën park nacional, si që janë shpallë të këne. Dalojnë, përka konfiguracioni, bjeshkët e Nemuna janë bjeshkë matë egra, janë bjeshkë matë pëllëzuara, nërsa maljet e Sharit janë bjeshkë matë hapëna, matë zhveshuna, po të dyjat e kanë rëndësin e vetë. Po thamë këtë se në bjeshkët e Nemuna është që ka preferohet, që ka shërbehet më shumë si produkte, janë ecja e verës, janë pikat atraktive, janë shmoja me naltë në Kosovë, Gjeravica, janë liqajt e bukur, ndërsa peshen që e mbanë bjeshka e Sharit, bjeshkët e Sharit janë se ato janë të pasuna shumë me hapsira, cilat ofrojnë mundësi të mëlloja të skimit. Ne kemi edhe qendrën, edhe pse e vjetruar Brezovica prapë se prapë, është ajo që e kemi edhe vazhdojnë të funksionoj me kapacitetit që i ka, po gjithë një në rritje është si turin këtash, ecja me ski dhe skimi, pa dash me anëshkallu edhe pjesën e bjeshkëve të Nemuna, që e ka edhe rëndësinë vetë, edhe gjithë një në rritje programet të cilat në ski turin, në ofertat dimnore, prapë se prapë po këthejnë atë ajo se do t'i lidhin tri shtetet nga pjesa e Kosovës, Rugova, dalim në pjesën e Malit e Zi dhe nga Malit e Zi, dalim në Shqipëri. Kjo do t'a pasuroj shumë menyn turistike të Kosovës, është fillimi, e thamë është fillimi edhe pse kanë kalu 3-4 vite, po ajo që ka po pritet, ajo që ka ne kemi planifikim pak më afat gjatë, mendoj se ka me qenë shumë fitim prurëse, edhe dhe s'jelë shumë një numër shumë të malë të turizve ndërkomtarë. Po, sa i përket pikave dhe atrakcioneve këtu, është ecja me shputa bore, që po e ofrojmë tash sa vite, sidomos në pjesën e Rugoves, është një prej produkteve që unë ju sugjeroj qytetarve që ta provojnë, për shkak se gjitha ta që e kanë provu, e thamë me plot gojë që nuk kanë bedhë vetë me atëherë. Kemi marrë kërkesa shumë vazhdimësi, edhe ata kanë vazhdu ato si hobi,
si dalje fundjave së tjera. Dhe ka ndoshta zhvillojnë më shumë këtë pjesën e sporteve dimrore, apo jo? Patjetër. Po, për të qenë kaq aktiv dhe për të zhvilluar të gjitha këto aktivitete, besoj që duhet të hajnë edhe shëndetshëm ushqimin, apo jo? Po, mu... Po më vjen... Pys pak ty, mentor, sa ushqen shëndetshëm? Mu po më vjen mirë që po i ndigjoj njerës, edhe po i ndigjoj kryesisht klientat e mi, se me ata zhvilloj biseda, se po thuj se ton dite njëmi kur jemi shëtitje. Është një fokus shumë i madhë. Pse po thëmë, është fokus shumë i madhë se njerëzit kanë fillu tash me paracit problemin se nuk po ka shumë. Jo po thëmë, ka shumë, veç duhet me ditë mi lypë. Se ushqim ka sa dush. Po sa ushqeni ju shëndetshëm? Po unë personalisht. Unë personalisht edhe në familje, unë i kushtoj rëndësi shumë. Unë mundona që të pakten ato që ka moj, ti kemi furnizona në vendet ku i njëfë, në produktet të njerëzve që i njëfë, kryesisht, kom qaq mundësi, dhe tjertë kanë mundësi, po mendoj që nuk jepin rëndësi shumë, po unë i jepin rëndësi edhe saj përket bylmetit e këto, vazhdoj me marë prej fshatnave, për vete edhe produkte që i blej në gatshme, mundona mi kontrolu, mi ledzu, qka që është. Nuk po thom që jam 100% i kujdeshëm, po ato që ako mundësi e realizoj. E ne në emision plus minus, përveç smoothit të përgatitur me produktet e tujus, kuzhinjeri Jon Graniti ka përgatit edhe një specialitet. Tash po e sjell, të shojmë qka ka përgatit. Në specialitetet unë i kom pik doft. Të shojmë se apo të pëlqen. Sa bukur po duket shumë e shishme, faleminderit Granit. A mundemi me ditë si qka ki përgatit? Gjuha viqe. Po? Me domatet fresta, patate dhe perime shëqruse. Mentor, në një koment? Specialitet i rallë. Nuk e përgatit gjithë kush quhen. Faleminderit shumë Granit. E pas ka gjithë pjesën e mishit të cila nuk plakit kur. Mentor? Provoje, të regona se qysh po doket apo të pëlqen, ashtë dhe shishme se e bukur po doket shumë, edhe e nxehtë. Për e bukur po, për e nxehtë po, edhe këto ambienti pak i nxehtë, s'po di... E për pajisjet, e ngrojës dhe ftofjës, i kemi për pompa termike nga Midea, që besoj që gjithë se cili edhe shikuesit duhet i kene shtëpit e tyre. Po kur hyna edhe bashkëpunëtorit ju i thash, që ako ka thash një farë nëzeti i mirë që të... E, po temperaturat jashtë minus, këtu duhet ta kemi nëzet. E për atë është edhe midea. Provoje. E për dërisa ti e provojnë ushqimin edhe i pres komente tua dërisa e shijan, unë për ju të regoj të gjithë shikuesve, po besoj që për të gjithë shikuesit edhe pia preferuar është RC Cola, që është me 6 shije të ndryshme, me origin nga Amerika, dhe që besoj që të gjithë e ka nga një RC Cola aty në shpe dhe e shijojnë. A e provove ushqimin mentar? Po filloj. Filloj e. Edhe pse arsikolla deshtem e zdeshtem nuk ka lokal që nuk e hasim. Edhe sa po dëna me marë produkte tjera, prap se prap po kapet aja. Po, normalisht. Është e shishme. Gjithashtu edhe kur ka shije shumë të ndryshme, gja shije, origjina nga Amerika, duhet mi besu edhe duhet me provu gjithë se se. Për ata që nuk e kam provu, sepse na pim shpesh. Po duket shumë e mirë. Se di që s'po lakman t'i pricat. Granitin a bon prap. Mentor? Apo t'pëlqen? Në thoi më ushqimi mirë t'a më shelë gojen. Ko marë sy pëse s'po flasë. Në regu, pra. Vashdo shioj e ushqimin. Unë po e përmendi edhe njëherë, AFK-n, i cili është për krasje emisionit tonë, Agencioni për Financim në Kosovë. Gjithashtu dhe nëse keni nevoj diçka në familje, ofron kredi për me i blek krejtësane që ju keni nevoj. I plëtson të gjitha nevojat familjare. E ne përshkëputemi për një blog të marketingut, por qëndronim e ne sepse rikëthejmë vetëm pas pak.
Mentor, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit. Ishte vërtet kënaqësi me dëgju të gjitha këto informata që na dhe. Po, edhe ndonjë këshill, nëse ki edhe me i ftu të gjitha ata shikues që po na ndjekin, të cilët nuk kanë qenë kur në ecje në mal ose nuk kanë bërë aktivitete të tilla. Po, ne jemi të kënaqur me rritjen e turistëve lokal, edhe me vendisimin. Edhe çka jemi të kënaqur shumë, po nikosisht çka i thrasim edhe qytetarë tonë që t'i vizitojnë këto pjesë, kaq të pasuna, kaq të bukra. Ju them me përgjithësi të plotë se kemi ndërbjesh më të bukra, jo vetëm në Ballkan, por edhe në Evropë. Unë e di se njerëzit nuk e dinë, nuk kanë pas qasje, edhe ndoshta ma thonë, e kanë si cakt të bojnë vizita, ndoshta vende tjera, po unë i sugjeroj që me një kosto shumë të ullët, me shpenzime shumë të ullëta, mund të shohin bukuri të rallë. Ku ka mas pjegim të thjesht, se që u themi një realitet, me mija qyteta turistat huj, vizitojnë vendin tonë. Ata e ka një arsyp se po vinë. Për mi pa qëto bukuri. Ndërsa na i kemi këtu, me një kosto shumë të ullët, me një lehtësi, infrastruktura ka shku po thuj se gjithka, ne i sugjerojmë që sa ma shumë me ardhë, sa ma shumë me zgjidhë kësi ushqime që mi ofrut mu sad, po ashtu edhe produkte tjera që patëm rastin qysh prej kohës kur erdhëm këtu në hotel me i provu, këto produkte të Podravkës që me thonë drejtër mu më pëlqenjë për veti. E çaj i Podravkës që e piva ma herët më ka bërë shumë mirë që tash. Se me këto temperaturat e ullëta. Unë përta daloj zonin që ullëshu pak. Ullëshu pak. Mentor, faleminderit edhe njëherë, ishte vërtet kënaqësi me të pasë këto. Faleminderit për tirin. E tani, do të ndohemi për të ndjekur një material nga Benis, në Unjeri. Okej, jemi në gjysën në rrugës drejt majës pashalore. Pra jemi në grykën e Syrinikës që gjendet në komunën e Shtërpsës. Pi këti veni mui me po është Lakun, Qerenikun, Kogja Balkanin, majën e pashalores edhe mrapa shihet shari prej Ljubetenit e deri të shari Prevalës. Vazhdojmë! Dhe kështu e bënëm një pauzë me çajin e Podravkës. Pra jemi këtu bashkë me shokun tim Emrushin, që është nga Ljubinja e poshtme, në grykën e Prizrenit. Kemi ardhë me u ngjit në majën e pashallores ose në kurizin nën majën e pashallores. Këtu shihet kurizi i gjatë i Oshlakut, edhe po shihet komplet bjeshka e sharit prej Ljubetenit deri te shari Prevalës. Pra për mu, kjo pjesë e mon më shumë të borën gjatë vitit në gjithë Kosovën. Është një pjesë që e ka faqen komplet veriore edhe bora këtu rrinë deri në fund majit. Okay, njërës, jemi nën majën e pashallores, 2092 metra, që gjendët karshi Brezovicës, që është atje. Dhe më thonë, kjo majë shihet nga ski qendra Brezovicës si një mini bjeshke Mont Everestit, ka një farformet njëjtë, edhe gjithmonë e kom andru që me ardhë këtu me skia e me bo një lëshim,
Ok, tash po bomi gati, bashkë me emrushin i cili më shëshroj deri këtu, edhe deri në Lëshim, shihemi pas pak. Edhe që gati me emrushin. Njëri, njëri, amunis. Tra, të sështirë. Super njeri. Ka njerë po ka do gur. E po tut nga mos me godis. Brutal! Me sloganin e kësaj sezone, vitin 2024, Love is in the air, i përshëndesim të gjithë shikusit nga bjeshka e Pashallorës dhe ju dëshirojmë një kënaqësi gjatë shiqimit të epizodit. Shikues të dashur, kjo ishte e tëra për këtë emision të Plus Minus. Gjithashtu shpresoj që jeni ndarë të kënaqur me intervistën këtu në studio, gjithashtu edhe me specialitetet cilat e kemi pasur sot. E ne mos të harrojmë ta përmendim dhe ta falenderojmë shumë sponsorin ton kryesor, Podravka, i cili mundson realizimin e emisionit Plus Minus. Për intervistat e tjera dhe specialitetet të ndryshme, shihemi të anën tjetër. Ky emision mundësohet nga Podravka.